Futbolistët e Voska Sport nga Ohri, 2-0 para përfundimit të kampionatit në ligën e dytë, siguruan plasmanin në elitën e futbolit vendor. Për Voska Sport është ky suksesi më i madh në historinë e klubit, të themeluar para 4 viteve. Promovimi në elitën e futbolit të Voska Sportit i asiguroi humbja e Vardarit në Shkup nga Teteksi 1-2, kurse në derbin e qytetit, Voska luajti baras me Ohrin 2-2. Pronari Voska Sport Nefi Huseini për Klan Macedoni deklaroi se meritor për këtë sukses historik janë futbollistët dhe trajneri, duke paralajmëruar manifestimin qendror që do të mbahet më 19 maj në Ohër. Kjo do të thotë një shumë sukses e madhe për Voskën. Së ju falemderoj gjithë lojtarët që dhanë maksimumin për Voskën, i falemderoj trenerit që dhanë maksimumin, gjithë timit organizativ, dhe besojmë se inshallah në ligën e parë do të kemi suksese më të mëdha. Të dy mi i Biljan Izvor, për herë të parë me ekipin Voskat i ka këndu këngët Shqipe. Një ndër figurat kryesore për këtë sukses është edhe kapiteni Izair Emini, i cili me përvojën e tij ka stimuluar bashkëlojtarët e tij. Pas një pune të madhe, dy vjeçare, mund të them, e kemi bërë të gjitha mundësit, i kemi bërë të gjitha mundësit për të arritur deri këtu, dhe sot është dita që ne të festojmë këtë ditë të madhe historike për këtë klub të vogël dhe mendoj me plot merit e meritojmë epitetin në ligës parë. Para promovimit në ligën e parë, pas më shumë se një dekade, është edhe ekipi i Gostivarit. Gostivara si të shënuan fitore si mysafir tek Detonit Plaçkovica dhe 2-0 para përfundimit të kampionatit në ligën e dytë, kam 5 pikën e përsi ndaj Vardarit. Si pas të gjitha gjasave në sezonin arshëm 2023-2024, futboli në Macedoninë e Veriut të të fletë Shqip, me 5 ekipe shqiptare nga 12 sagarojnë në ligën e parë. Përveç Voska Sportit dhe Gostivarit që bëjnë pjesë të elitës së futbolit, tashmë si ekipet e etabluara janë Shkëndija, Struga Trimlum dhe Shkupi.